Një moshkull që janë, a është një moshkull që janë në gustët e tua? Jo, pra jo, sa. Pse jo? Pra që janë qesë qeros? Se bë shaka. Nuk ke që nuk të. Gjoj me, tani të shpjegoj. Nuk, shiko, dëgjo mua, të dish diçka. Unë jam 32 vjeç. Nënë e dy fëmijëve. Jo se nuk është, jo se unë nuk kam të drejtë të pëlqej dikë. So vjeçi falë. 32. Po, njëtë në moshë. Po, që lidhe ka me moshën, po të gjohë mua që do të të thejmë. Për moshë nuk e paske problem? Sërse se kam problem. Mos i bjerë, mos jep argumente ku do ti. Jep një të sakë. Nuk ka lidhje... Jo e dos, ku të dalit. Jo mosha, sa to ironit. Po, në të pyte... Je shumë i vogël para me, po të gjohë një se ti e shumë e modhe, gjigonde para me. Jo, sot në kuptinë që ka kalu shumë, po ti e në spjeta. Po pra, je shumë i vogël edhe duhet të guash në jetë. Po me në të pyte, në kom drejt me të njofë ma shumë. Po, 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 prita jam një Po vazhdo. Po unë nuk është puna se nuk më pëlqen djem. Ti janë shumë të mirë. Janë secili ka karakterin e vet, ama nuk janë nuk e shikoj unë veten për shembull në një lidhje. Nuk e shikoj. Me një nga këta banorë. Ku brenda? Është diçka që më lid gjatë kohës. Asun dha dhurimi nuk e shoh më këtë. As ne dy nuk e shohim. Unë e njoh veten ti më, kupton? A ti i me qëllime tjera. Jo për më lidh. Po i gospe janë. Unë kam ardhur për të fituar, jo për të lidhur, për të lidhur. Ka mura plot jashtë. Ka e përgjigje në ty. Po, dhe me një me. Qka nëse fituria për shambull është mu lidhë me dikën? Ja, po. Po ti jetë për tu lidhë me dikën, nuk kam ardhur të lidhë me dikën dhe nuk e dua të fitore. Êshtë ndak i smedja, shkujt. Nuk e dua të fitore, oke. Jo, nuk e dua, po ti jetë për tu lidhë me dikën, e këtan? Tash nëse. Mua më presin dy fëmijë jashtë. Sa që moshe i ke? Me jetë gjotë. Faleminderit edhe jam e përkushtuar ndaj atyre. Nuk e shkoj veten të lidhem. Çungos, dy çuna, dy gosa. Një çunë, një gocë. Me jetë. Faleminderit. Tani me jetë përgjigjen se vajti. Tani nëse dishe mundsi ime. Faleminderit. Po rri me ti rri do të vishë ajë. Ha, më jep çik për. Nëse do mishe mundsi për kafe. Po. Dile me atë ose me Klevisin. Po. Klevisin me sa te ta kem jashtë. Ja, dhe sa kam bërë këtë. E ke gabim. Po jo, më jo. Shiko, ti. Mi unë shoh mendimin. Mirë, mendimi jot, po ta them unë që ta mendosh thell thell. Do mendosh që ti nuk është se je lidhur me ata. Ke një pëlqim. Po, pa kam kryu raportin pra të një gabim. Po, pra, për të afruar më mirë, të dëgjo mua se ka të drejt Klevisi në këtë rast. Për të afruar më shumë, për të bërë... Po, me kuptu sanë që së më në ka kuptu këtë. Dhe flasim jashtë neve, për të ka të efërcu për sa më shumë lidhje në kiti. A ty e kiti? O, nuk ka lidhje për ata, po për t'i dhenë siguri asaj, ose për ta bindur atë që vërtet është e rëndësishme për ty. A ti muria të shu që të më godiste, gjoja. Tha para dy ditësh që ishte e loj, kur i bën pjotin. Ishte e loj, tha, të loj i matë. Ore, u knaqën të da tani që bono me loj? Kur, të da nësi kuat. U knaqën. Ma? U knaqën të da, ti është e bat. Kjo e ndezi motori dhe iku, bla. Jo, me mua tani. E pa që i spë, a shumë njëri mu sharako, tha, po këtë e Allah, se a shumë zi. I vajti më një atë direk. O, ti s'le me folë. Po them për tani unë. Të kisha nejtë unë këtu është. Ose e kisha ti për bumë. Po të kisha nejtë unë atja këtu ta garantoj unë që ti do dhe ishe kënojsh me Muqaraku. Edhe me mu. S'ma lanë në ratë Muqaraku, përveç këti që se këtë gatë s'ma. Të gjithë, e këpa si shë vinë robit i në parë, ba. Që të gatë s'ma vetaj? Po jo ra i s'dinte ola. Po nuk dinte asë që a regu, asë zhjërë, parë. Kur s'dinte? Muqaraku është kryetar i mirë. Ore, unë e trisha këtej vite kisha, thema, Allah. E trisha më qarra ku këtej vite kisha. A, qa ka thëmë për mu, a, këshu. Shiko, a, jep informacionet. Kuptoni gjo, ti edhe Ledioni jep një shumë për kamrat, dhe. Jeni lojtar aktiv për kamrat, e kuptoni, ta themë unë, për publik ju jeni aktiv. Po shë energjika, më. Ja ka babajnë smurë, ma se vinë këtë ja, se edhe ka dhëtë lafin, që do vinë. Po, Ledioni filloj duke hum pik, edhe ti, se unë ta them sy, në në bimë ashu, në me thënë. Jo se keni hum pik, se nga debati keni eskalu në muhabet gangsterash. Nuk është veni këtu, ova, nuk është pushëringu këtu, ova i. Muhabetet e gangsterave bohen jashtë, se ty jashtë nuk del njeri me të thënë. Jashtë nuk të del as Fatmiri, as Loli, as Klevisi, po, as njënë. Po kemi kaluar muhabet gangsterash? Po debati ashu ka kalu. A ishim të tre aty. Të tre kur po u zije me Fatmirin.
Apo se mamen? Po fatmir i filloj, jo. Po fatmir i okej,